Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Bledi Çuçi zhvilloi një takim në Saranë me task force-un për mbarvajtjen e sezonit turistik. Në praninë të prefektit të qarkut Vlor Flamur Mamaj, kryebashkiaku të zgjedhur të Sarandës Ardian Gurma, si dhe drejtuesve të institucioneve vendore, Çuçi kërkoi një koordinim më të mirë të punës në mënyrë që sezoni turistik në Saranë të mos ketë probleme. Në mënyrë të veçantë ai vuri theksin tek niveli i ndotjes akustike dhe tek siguria ushqimore. Nuk lejohet më zhurmat mas orës 12. Më shumë ne përfitojmë lavdrime dhe turist duke i mbyllur zhurmat, se sa do i prishim qetësin 5-10-20 pushuzve që janë në disko apo në klub. Në lidhje me sigurinë ushqimore, Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural kërkoi nga inspektorët e AKU-s që ti përmbajnë planeve të inspektimit dhe të veprojnë me etikë dhe qytetari. Duhet veproni me seriozitetin maksimal, por me kulmin e etikës edhe edukatës. Kur vjen puna ke ushqimi, ke helmimi, aty nuk të falë asnjë pushues. Edhe merr kryqin me të kuqe aty pastaj, edhe prishet imazhe shumë e rrallë, vjen gjithë me radhë. Kështu që duhet jemi shumë rigoroz ke kjo pjesë.